Pas postimit të publikuar nga ish deputeti e Partisë Demokratike Elbana Vokshi, në lidhje me faktin se Durrësi po rrezikon të kthehet në një vatë të shpërthimit të virusit, pasi në disa shkolla rezultojnë drejtues dhe mësues të infektuar nga COVID-19, televizioni Adrianet kërkoi konfirmimin e institucioneve përgjegjëse. Drejtuesit e shkollave të mesme të përmendur në postim, përkatësisht në Infrashri, Gjergj Kastrioti dhe Leonik Tomeo, kanë deklaruar se në asnjërin prej këtyre institucioneve arsimore nuk ka mësues apo nxënës pozitiv me koronavirusin. Ata janë shprehur se ka pasur raste sporadike të dyshuar, për të cilët është zbatuar udhëzimi përkatës duke u karantinuar. Nga ana tjetër, Adrianet kërkoi informacione edhe nga zyra vendore arsimore Durrës mbi situatën aktuale në shkolla. Drejtuesja e këtij institucioni, Jonida Matohiti, u shpreh se do të komunikojë me Institutin e Shëndetit Publik dhe pasi të marrë të dhënat, do të përcjellë informacionin e kërkuar. Televizioni Adrianet mbetet në pritje të informacionit zyrtar për të pasqyruar situatën reale në shkollat e qytetit bregdetar.